Ish presidenti i Republikës Bamir Topi, sot kryetari i Frymës së Re Demokratike, konsideron grevën e URI-së së ishte për ndjekurve politik një iniciativë me prapavi politike. I ftuar në emisionin 30 minuta në Vision Plus, ish presidenti Topi sqaroi arsyet pse forca e tij politike nuk e mbështet këtë grevë urie. Se në vitin 2012, kur të përndjekur politik bën një grevë të rëndë urie, që u pasua edhe me 2 vetëdjegje, të 2 personazheve të njohur të përndjekur politik, pse nuk kisha asnjë nga Partia Demokratike? Megjithatë ju nuk besoni në grevën e ish përndjekurve? Në mënyrën më absolute, jo. Në mënyrën absolute. Ndjej vetëm keqardhje për një grup njerëzish që vazhdojnë të përdoren nga ish sekretari i partisë, që ka pas 2 herë mundësi të mëdha që t'i rikthejë atyre dinjitetin dhe t'i japi pikërisht atë që i takon. Një herë kur ishte presidenti i Republikës, që kishte mazhorancën e vet, dhe një herë tjetër kur ishte kryeministër për 2 mandate. Përfitëroni sa ironikë është që mbas 23 vitesh, ky rikthehet me lot krokodili për të mbështetur një grup dhe një kauzë të cilën me qëllim ai ka dështuar. Më thonë, këto janë ironi të jashtëzakonshme. Që do të thotë që kryeput kjo grevë ka prapavi politike. Absolutisht, absolutisht. Është për të ardhur keq në rast se dikush sot nuk e kupton që këto greva ndërtohen për të rritur strategjinë e tensionit, prapë edhe një herë në funksion të oreksit, të emocioneve apo të frikës së një individi. Është krijuar gjithmonë ideja sikur në Shqipëri përvijohet vetëm një politikë me 2 pole. Unë nuk mendoj që jo domosdoshmërisht. Jo domosdoshmërisht, patjetër. Së pari jemi herët, sikur se e thatë. Pa diskutim. E dyta, që ne do vazhdojmë të shikojmë të analizojmë me shumë kujdes situatën, se si evoluon, por nuk përjashtohet edhe krijimi një poli tret për të përfaqësuar në zgjedhjet e vitit tash. Topi komentoi edhe kërkesën që ministri i punëve të jashtme Ditmir Bushati i bëri pak ditë më parë kryeprokurorit të Republikës për të hetuar marrëveshjen për delimitimin e shelfit kontinental, e njohur si marrëveshja e ujrave me Greqinë. Ata nuk kanë zbatuar një detyrim që t'jep kushtetuta, që përpara se të futesh në negociata, duhet të marrish mandatin, plot fuqinë nga presidenti i Republikës. Këtë se kanë bërë. Natyrisht, mund të involvohet prokuroria. Reagimi i zot Bushati është jashtëzakonisht i vonuar. Është i vonuar. Është i vonuar dhe unë Është i drejtë. Shiko, unë nuk mund të them aty ku ka dyshime, natyrisht që duhet të shprehet, po të shprehesh kaq muaj mbasi je në pozicionin e ministrit, ka disa gjëra. Gjërat ipen në funksion të kohës. Unë e kam thonë dhe e kam thonë me terma shumë të përgjithshme. Qeveria që erdhi, hodhi akuza pafund ndaj qeverisë që iku. Në momentin që mori detyrën, detyra parë, përveç se riformatimit të stafit, ishte verifikimi me fakte zyrtare i të gjitha akuzave. Dhe ishte koha më se nevojshme që ata ta kishin mbyllë këtë proces. Duke u ndalur në vendimin e Brukselit për statusin e vendit kandidat, ish presidenti tha se vonesat në rrugën e vendit drejt Europës lidhen kryekput me politikën e papërgjegjshme dhe jo konstruktive në Shqipëri.